preparat për jashme, për prezencën tuaj, pa humbur kohë për këtë bisedë të jashme dhe për jap fjalën doktor Rishës. Ankesat pas zgjedhore janë një rutinë e zakonshme, por zgjedhjet, por farsa e 14 majt 23, kishte specifika dhe fenomene të pa para në njëherë në historinë e zgjedhjeve, në historinë 32 vjeçare të zgjedhjeve në Shqipëri. Kështu, për herë të parë në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri, kodi zgjedhor, kushtetuta e zgjedhjeve dhe ligji i tyre shpallën publikisht dhe zyrtarisht që në fillim të fushas nga Edi Rama, kinezri partijake, çka do të thotë nuk ekzistojnë për te. Prandaj edhe gjatë këtyre zgjedhjeve që në fillim të fushat zgjerën numërimin e votës fundit, kushtetuta dhe kodi zgjedhor u zëvendësuan në qindra mijëra raste nga vullnet nga Edi Rama, në qindra dhe mijëra raste nga Edi Rama, ministrat, patronazhistët, aktivistët, zyrtarët në gjitha institucionet, me vullnet të tyre për të fituar me çdo kusht dhe me çdo shmim zgjedhjet. 2. Në prag fushat elektorale, sikur në njëherë më parë, shtrohen banket nga kryeministri për shefat e 61 komisariateve të 61 bashkive për dëshmuar qartë se policia e shtetit gjatë fushats do të ishte në krahun e partisë së tij. 3. Në këto zgjedhje, sikur në njërë më parë, në kundërshtim flagrant me ligjin, Edi Rama, varësit e ti, caktuan kryetarin e koalicionit opozitar dhe pa asnjë arsye ligjore nuk pranuan kryetarin e këti koalicionit të zgjedhur në përputhje me ligjin vetëm e vetëm që të dëmtojnë sa më shumë elektoralisht këte koalicion mbasi ata kishin frikë dhe tmerr nga Sali Berisha dhe emri ti. 4. Pas shpalljes së kodit zgjedhor kinezri, Edi Rama për herë të parë në historinë e vendit dërgoi në mes të fushatës elektorale zarfin me 50.000 lek për 683.000 pensionist në mbar Shqipërinë. 5. Pas për herë të parë pas shpalljes së kodit elektoral një kinezri, Edi Rama arriti rrogat e 10-ra mijëra punojësve në mes të fushatës elektorale. 6. Është hera e parë në 32 vite që arrestohet në prag të ditës votimit kandidati i opozitës së një bashkie të caktë të dhënë. 7. Është hera e parë pas 22 vitesh që 1.3 milion zgjedhësve u ndryshohet qendra votimit pa asnjë paralajmërim dhe në kundërshtim flagrant me ligjin. 8. Hera e parë pas 22 vitesh, komisionet zgjedhore ishin 6-1 ose 7-0 për qeverinë. 9. Sikur në njërë më parë, administrata publike dhe ajo enteve shtetërore u shndruar në një policit vërtet politike elektorale. Zyrtarë të saj të gjitha niveleve zëvendësuan sistemin ligjor të votimit me sistemin pushtues të qendrave të votimit dhe numërimit të votave. Ata terrorizuan 10-ra mijëra qytetarë në punës dhe biznesën mbar vendin. Ata në dhunim flagrant të qendrave të votimit pushtuan ato dhe i vendosën në kontrolin antiligjor këto qendra dhe zgjedhësit që votuan ndër presionin e tyre. Këto ishin specifikat të pa para, përveç se 2-3 në rastet caktuara në historinë e zgjedhjeve në Shqipëri. Unë, në vazhdim e denoncimit të farsës së të mërshme elektorale të 14 majt, do të sjell një rast këtu. Do të sjell mesazhin e një qytetari nga Kamza. Zoti Berisha, duhet ju vend djeni të një fakti kriminal dhe shënjërzor për masakrën elektorale në Kamz.
Vras si famkeq i grave Dan Hutra, që kreu masakrën e një marsit të këti viti, duke vrarë tre gra dhe plagosur tre të tjera, ishte punësuar në ujësjellësin e Kamzës qëndetor të vitit 2022 në këmbim të mbledhjes votave për Rakip Sulin. Vrasi grave, natën vidhte banesan Paskuqan dhe Kamzë, ndërsa ditën mbillte vota për Rakip Sulin si dhe kërstonte me jetë demokratët të mos dilin në votime. Operacioni kriminal për blerën e zgjedhjeve me çdo mjet në Kamz ka nisur një vit më parë, kur Edi Rama konfirmoi Rakip Sulin pa zhur. Pas masakrës ndaj grave, Rakip Suli dhe drejtori i ujësjellësit Gentian Murataj, që është nga Kuksi, nga e njëjta zonë me Dan Hutrën, kanë zhdukur dosjen e Dan Hutrës. Ka dëshmi dhe fakte se Dan Hutra drejton të një nga bandat kryesore të Kamzë për mbledhjen e votave për Rakip Sulin. Në këshillin bashkjak të Kamzës, ka patur dhe një propozim për t'i vendosur një rrugë në lagje emrin e kriminelit Dan Hutra, që i kishte siguruar Rakip Sulit një listë me qindra votus. Propozimi është zhdukur me shpejtësi nga banda e bashkisë Kamzë, por un i kam bërë një foto, thot qytetari digital. Rakip Suli i kishte dhuruar Dan Hutrës një apartament tek pallatet që po ndërton kryebanditi Zallherrit Arben Maloku, në dy ant e bulevardit blu me leje të Rakip Sulit. Se kush është Arben Maloku dhe çfarë masakrë ka bërë ai në votat Zallherrit, tani është e njohur dhe i denoncuar gjatë fushatës. Zoti Berisha, jam në djeni dhe dëshmitari krimeve tjera elektorale në Kamzë. Jam gati të dëshmoj këto krime para SKAP-it, SPAK-ut dhe OSB Odirit, nëse më garantohet jeta ime dhe familjes time. Ai ka dërguar, se i them qoftë se mund të më dërgosh kopjen në komunikimin e propozimit për Dan Hutrën. Kjo është e kryetarit këshillit Kamzë, që quhet Hysen Koldashi, në të cilën vendosi, thot, është projekt propozime, pika e parë, thot, vendosi emërtimin Dan Hutra të rrugës si pas fragmentit të hartës bërëngjitur këti vendimi. Çdo vendimi më parshëm që bie ndesh me pikë një të këti vendimi shfuqizohet, ngarkohet drejtoria shërbimeve publike për ndjekjen dhe zhvillimin e këti vendimi, ky vendim hyn fuqi pas konfirmimit nga prefekti i qarkut Tiranës. Ja u solla këte si një nga shemujt, po, thot që Dan Hutra, më fali se ka dhe diçka tjetër këtu mrapa, ju lutëm, thot, të ruhet burimi, pasi këta mund me heqin qafe. Këta janë të gjithë si Dan Hutra. Dan Hutra figuron dhe patronazhist i PS-s, kreu i një grupit madh kokainë në Holland. Kishte nisur të pastronte parat në ndërtim, 80.000 euro ja kishte dhënë vetëm Mariana Gurakuqit, që deshi t'i priste qafën me një mars, por shpetoj sepse nuk ju hap thika. Sot kontrolon trafikun e drogës dhe votave nga burgu, i vetmi burgosur që shpenzon dhe në 5 milion lek në muaj. Praktikisht Dan Hutra është drejtori i burgut të Ridindjes. Këto ishin të si pas këti qytetari dhe burimet, do më thënë, por ju informoj se në takimet tjera do ketë faktet tjera të nësishtë tronditse
që dëshmojnë manipulim në shkallë të pa imagjinueshme të procesit zgjedhor. Kërkoj një durim nga qytetarët, sepse janë procese që duan kohë, nuk janë procese që kryhen për një herë. Kërkojnë analiza të shumë llojta, por e vërteta, siç kemi premtuar, do të dalë një për një. Mund të fshihen episode, mund të fshihen momente, por nuk fshihet dot kur strumullari i manipulimit monstruos të këtyre zgjedhjeve nga qeveria e Edi Rams. Këtu fola për blerjen e hapur zyrtare, nuk u nala tek blerja nëndor. Blerja nëndor ka ekzistuar, por kur nuk ka ekzistuar në këto përmasa si kësaj here në të cilën partia e doshit rritet jo me 244 sa që kisha thënë, por përfundimisht me 310% krahasuar me vitin 2019 dhe me 224% krahasuar me vitin 2021. Pra, tani, thash dhe njëherë, dora dorës, në këtë proces, ne do u njohim ju me manipulime monstruoze të Edi Rams, Çuçit, Velis e të tjerëve të procesit elektoral. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24, kam dy pyetje. Zoti Berisha, në fakt ju keni deklaruar për gjatë gjithë këtyre ditëve se janë hedhur miliona euro nga Partia Socialiste për të blerë votat e shqiptarëve. Por nga ana tjetër, zoti Berisha, a është e sjell, pra a justifikohet ky veprim i qytetarëve në momentin kur vetë politika në 32 vite është sjellë pa moral me qytetarët? I referohem këtu për shembull marrëdhënies suaj me Ilir Metën, ka qenë fytyra e korrupsionit fillimisht, më pas u bë partneri juaj në qeveri, më pas u bë përsëri i keq pas 2013-s, tani është përsëri i mirë. Në njëjtën gjë keni pasur edhe me Lulzim Bashën që pas vendimit që mori për t'ju përjashtuar juve u bë përsëri i keq. Njëjtën marrëdhënie ka pasur Lulzim Basha me LSI-n. Njëjtën marrëdhënie për ta mbaruar, njëjtën marrëdhënie ka pasur edhe Edi Rama me Ilir Metën. Pra, për gjatë gjithë këtyre 32 viteve ju nuk keni qenë sinqert me qytetarët, pra për të qenë të drejtë dhe duke mbajtur një autoritet saktuar, por keni parë interesat tuaja, pra të gjitha palët për të qeverisur. Dhe në këtë mënyrë, qytetarët sot, a janë të justifikuar, zoti Berisha, kur e shesin atë votën duke parë që nga politika për gjatë gjithë këtyre 32 viteve kanë parë diçka jo të moralshme, Osman, politike? Asnjë lidhje nuk kanë këto dy dukuri njëra me tjetrën. Njëra është marrëveshje politike, tjetra është krim elektoral. Është krim monstruoz elektoral. Dhe askush nuk mund t'i lidh këto njëra me tjetrën. Marrëveshjet politike në historinë e Shqipërisë dhe të botës bëhen midis aleatëve, por dhe midis armiqve e tjerë e tjerë. Nuk kanë asnjë lidhje me krimin elektoral. Por me që jemi këtu, në qofë se dorë, të bësh një krahasim, unë të ftoj të bësh të krahasim. Në vitin 2005, në vitin 2013, janë zhvilluar zgjedhje në përputhje të plot me vullnetin e qytetarëve shqiptarë. Dua ta pranoj, paraardhësi im në atë kohë, dorëzoj pushtetin, pranoj rotacionin, dorëzoj partinë. Erdhën zgjedhjet, se besoj se kjo ju shërbem, pra krahasohen, jo të pa krahasueshme, të krahasohen ato që duhet krahasuar. Erdhën zgjedhjet e vitit 2007. Edi Rama u ngrit me forcën më të madhe, nuk marrë pjesë në zgjedhje për shkak të certifikatave të cilat, për koincidencë,
i lëshonte, kishte autoriteti lëshuës i tyre, 85% ishte socialist, se ishin bashkit socialiste që lëshonin certifikatet. Dhe certifikatat kishin të njëjtat garanci si monedat me një firmë austriake që i prodhonim. U bë një pamflet, historin absolutisht po të shkruhej në një spital psikiatrik nuk po të shkruhej ndryshe. Se Edi Rama nuk donte të mirë të pjesë në vot, vetëm në votimin për certifikatat. Pasi u shkrujt ky trakti i, u bën zgjedhjet. Zgjedhjet kishin për shkak të traktit 100.000 anomali. Por, i dashur respon, ai raport ka një frazë, të cilën e quaj fraza artë. Me gjithë se zgjedhjet i bën për fërtele, thotë qeveria nuk bëri përpjekje për ndryshuar vullnetet e qytetarëve. Ajo ishte për mua e tëra. Pra, me gjithë se zgjedhjet bëhen fërtele, se e meritonin, se ishte asnjëri s'mund të zbatonte traktin që firmose me Edi Ramën, por synte zgjedhjet ndryshe. Në fund ata njerëz që vëzhguan zgjedhjet dhe qenë shumë, konkluduan qeveria nuk bëri përpjekje për të ndryshuar vullnetin e zgjedhjeve. Kaq. Vin zgjedhjet e 2009. Pra e ti krahasoj, në qofë se doni për të ndihmuar vendin dhe shoqërinë, vin zgjedhjet e 2009. Është shkruar e zezë mbi të barë nga Audrey Glover, se këto zgjedhje përmbushën standardet kryesore të OSBE-u Odirit. Që në krye, përmbushën standardet kryesore, sigurisht kishin bërë, por përmbushën, janë vetëm zgjedhje për të cilat e shkruar kjo. Vinë zgjedhjet e 2013. Kryeministri humbi zgjedhjet, dorëzoi në mënyrën më të rregullt pushtetin. Kështu apo jo? Nuk ke asnjë fakt kund se u blen vota, u shiten vota. Tani, fillon procesi nga 2015-a gjerë sot. Procesi zgjedhor nga 2015-a gjerë sot krijoi një industri gjigande të blerjes së votës, e cila këtë vit shpërtheu me blerjen zyrtare publike të saj. U bëdhen 2021-shin me parat për tërmetin, por parat për tërmetin kishin një motiv, pseudomotiv X. Tërmeti, dëmet e tërmetit, kurse zarfi në mes të fushatës, 683.000 qytetarëve votues, nuk ka ndodhur kurrë. Vim prap, e kë qeveria, rritje rrogash në fushat elektorale nuk ka ndodhur kurse s'mund të ndodhë, sepse ndalon karta e Kopenhagenit, ndalon kodi Venecias, ndalon kodi zgjedhor i Shqipërisë, po ai u shpall kinezri. Nuk ka ndodhur kur në atë periudhë që po flisja, që kryeministri të bëj fushatët, thotë mos votoni, po votuat ata s'keni para. Votuat ata su jap një grosh, s'keni bashkëpunim, si që ka ndodhë në këtë fushat. Nuk ka ndodhë kur, në njëherë, në të gjithë këte batërdi zjedhore, që të pushtohen nga administrata qendrat e votimit dhe të shkelet ligji në qindra mira herë. Nuk ka ndodhur kur gjatë asaj periudhe që të ndryshohet qendra e votimit 1.300.000 zgjedhësve. Nuk ka ndodhur.
Prandaj, mund të vazhdoj po kurse i kohën, sa dush me këtë listë. Kështu që s'ka asnjë lidhje ato që thoni ju. Ato janë marrëveshje të cilat ekzistojnë në Shqipëri, ekzistojnë kudo, midis miqve, armiqve, aleatëve, jo aleatëve e tjerë e tjerë me radhë. Nuk janë asgjë tjetër, atë janë marrëveshje. Kurse këto janë krime monstruoze elektorale. Pyetja e dytë. Në fakt, ju zotë Berisha keni hedhur mjaft akuza ndaj Edi Ramës që ka punuar kundër interesave të Kosovës. Kundër interesave të Kosovës sa i përket raporteve të tij me Aleksandr Vučić. Po juaj si mund quhet zotë Berisha kur në Himar, në një tokë shqiptare, kandidohet, pra nuk po hyj fare idesë që Fete Beleri është sot në burg, po e zë sikur sot ai do ishte kryetari i bashkisë i Himarës. Një person i cili e cilëson veten grek, një person i cili ka djegur flamurin shqiptar dhe një person i cili ka akuza konkrete që është pjesë e grupit terrorist që në 1994 ka vrarë dy ushtarë shqiptar në territorin shqiptar. Po. Pra, si quhet kjo? Gjithçka duhet bazohet në të vërtetat. Është e vërtetë që ato kanë qenë akuza, por është e vërtetë që gjykata e ka shënuar nga gjitha ato akuza atë. Nuk kam parasysh se ka djeg flamur, të themi sinqert me ty, por vim të kthemi që Fredi Beleri thot jam grek, bërmirë që thot se është grek. Dhe unë them që ne jemi një vend i lirë, dhe çdo njeri duhet ketë të drejtën, Osman, të tregoj identitetin e ti kombëtar. Nuk mund t'jemi ndryshe ne, po nuk mund t'i bëjmë ne, se po kujton një gjë. Një nga momentet më shumë që më ka mbet në tru, në mendje, ishte një debat në parlament midis Vangel Dulës dhe Edi Rams. U përplasën për një problem dhe nxirën e keni në arkiv se rregova. Edi Rama ju vërsula ti me një urrejtje stër patologjike të papërmbajtur si grek. Dhe unë ngrita i thashë, këtë du tjetë krenar me originën e ti. I së mund të afyosh atë. Po pse a bëri, më fali minutë. Po kërë kështë të patur në koalicion kushe disa herë Vangel Dulën. Dhe tani do të afyente, me se të afyente, me ata që a e është krenar. Vangel Dulën është grek krenar. Edhe qartë i themu, mos i grek krenar? Jo, ma të i themu, i krenar me identitetin tënë. Tani, vim pak me tutë, Osman. A kemi një kushtetut, a bazohet një demokraci në një kushtetut? Në përputhim atë kushtetut, për një qytetar, pavarësisht nga etnia e tij, nuk ka asnjë kufizim etnik për të marrë çdo funksion në këtë vend. Por që është të vërteta edhe në vendet tjera demokratike. Edhe në vendin më kërësot, më të madhë, demokracinë më të madhën botës, Barack Obama u bë president. Edhe në Rumani, një president, do fëtash dhe tani, Lohan, i përkiste një pakicë se zhvabë mos gabohem, ose zhvabë mos gabohem, Gjermanofolës e Gjermane, pra, ne nuk mund të ngrihemi me këto teza, por një gjë të them ama. Montimi i turpshëm i Edi Rams ndaj Bejlerit ishte gjëja më kriminale në këtë mesa. Sepse, po të mos përsis vetën, se nuk vjen mirë, të marrësh kozhdi për dëshmi, të marrësh një nën me 4 fëmijë, në dytë nac, po cila do të qekë krimi saj, kushtetutat detyron të presish orën 6 mëngjesit. Dhe kaq monstruoz ishte krimi sa ti do shkelje dhe kushtetutën, dhe ta mire për provë njëri që thoshtë në mënyrë absolute s'kam asnjë lidhje. Me këtë shka akuzohem dhe këta spraqizin, të marrësh ti zërat që i regulon Ardiveliu, si mas qefit, tani ka teknika, ka aparate, unë të regoju në ty zëra këtu, i kam të cilat thua ti
100% është Isali Berisha apo është i tjetër, tjetër është Zakaj. Kjo ka marrë fund kjo teknik, nuk e han kush atë. Unë jo një herë. Ndaj dhe kjo është historiku i patriotit, po të pranosh për patriot një qenie antikombëtare si Edi Rama që po shkatron kombin. Nuk ka patur Shqipëria armik më të egër nga të gjithë pushtimet e saj për largimin e shqiptarëve sa Edi Rama. Ky është armiku numër 1 i shqiptarëve. Aristina Skënderi aty CNN, Zotit Berisha ju deklaruat pak më parë se Kryeministri Edi Rama së bashku me vartësit e ti caktoi emrin e kryetarit të koalicionit dhe jo atë të vërtetë siç pretendoni ju që duhet ishte emri juaj. Pra ju po pranoni se emri Ilir Metës dëmtoi dha rezultatin humbës që pësoi koalicioni bashk fitojmë në 14 maj? Jo, absolutisht s'po them atë. Thashë se, në kundërshtim flagrant me ligjin, i cili njeftë të drejten e koalicioneve për të zgjedhur kryetarin, Edi Rama pa asnjë arsye ligjore me lakejt e tij i mohoi këtë të drejtë koalicionit opozitar. Dhe ky duhet të jetë, ky është një nga aktet më antiligjore dhe antikushtetuese që s'ka ndodhur kur në zgjedhje dhe ndodhi në këto zgjedhje. Kjo është ajo që unë kisha normalisht thosha. Thatë që kjo dëmtonte elektoralikisht pjesën e koalicionit bashk fitojmë, sepse ata trembeshin nga ju. Tani, nuk thash se unë thash se kjo u bë me qëllimin e vetëm, ta them dhe një herë, sepse ai nuk donte, nuk mund të pranonte që ndeshjen në ring ta bënte me Sali Berishën sepse druante nokautin. Ai kërkoi, hajde të bëjmë ndeshje, po ti mos dil në ring. Ta marrim në rrafshin fighting, në rrafshin e betejës, por unë nuk e marrë në këtë rrafsh, e marrë në rrafshin e ligjit. Ligji u njef koalicioneve të drejten e zgjedhjes kryetarëve të tyre. Kam edhe një pyetje tjetër, këtë herë lidhet me pjesën e le të themi lishmërisë Partisë Demokratike. Në rast se grupimi tjetër i cili tani më ka edhe vulën e kësaj force politike do të hap një gar për kryetar, ju a do të merrni pjesë vetëm për të marrë në mënyrë ligjore këtë forcë politike? Tani ta marrësh një pyetje nga Romani Haçekut, nuk mund ta formuloj ndryshe. Po si, a më kupton? Partia Demokratike është e qartë se ku është, kush është. Përsa i përket lojrave të Edi Rams, ato sigurisht kanë dëmtuar, nuk mund them, por kanë dështuar. Qëllimet e tyre i kanë dështuar dhe do t'i dështojnë. Do t'i dështojnë. Zoti Berisha, Ardit Hoxha, Euronews. Do këthem pak të pjesa e denoncimeve që ju bëni për atë që cilësoni si maskarade elektorale. Dhe shpesh herë juve keni bërë krahasimin të asaj se çfarë do të bëj Partia Demokratike drejtuar për jush në 2023-in me atë që ka bërë në 2001-in. Po, nga një vëzhgim që unë kam parë të denoncimeve apo të fakteve që aso kohë Partia Demokratike ka publikuar, në 2001-in kanë qenë fakte dhe prova shumë herë më tepër evidente nga ato që juve po nxirrni sot. Kur ne do i shohim këto prova dhe fakte ja. për ta nxjerr atë që ju pretendoni, pra maskaradë të vërtetë elektorale që më pas të shkohet tek vendimarrja e ndërkombëtarëve që nuk i njohin ato zgjedhje dhe ju dhanë mundësi për të ardhur në pushtet. I nderuar zotëri. Raport me votën të garantoj se dhunimi votës ka qenë disa kate më i madh në këto zgjedhje se kur më parë. Se unë jam autori tyre, i atyre raporteve. Në vitin 2001, është shumë e vërtet që policia ka patur ndërhyrje më brutale. Në vitin 2000,
e 23, policia ka patur ndërhyrje, por më të maskuara. Prit, jo, i kemi ne ato. I kemi, jo, i kemi shfaqur ne ato. I kemi shfaqur. Se policia vepron haptas dhe fshehtas. Nëse se jemi dakord. Në qofë se polici, në qofë se gjerë sot, kur tjetrit kërkohet të mire tjeta me Tritol, kryetarit Partisë Demokratike, dhe asnjëri nuk është i penalizuar, kur eksponenti i transicion Partisë Demokratike i dalin me revole për t'avra bashkë me të birin, dhe Edi Rama mohon se ka është zhvilluar një gjë e tillë, kur tjetrit i thyen dhamë dhe nofula, dhe policia i len të lirës me asnjë mas ndaj tyre, kur të tjerët u çahet koka në mzi, dhe policia smer asnjë mas ndaj tyre, kur të tjerët goditen në kryet detyrës në Laç, komisioneri, nga i vllai dhe ish deputeti socialist dhe policia e lën të lirë, të besoj, kur qendra e votimit mbushet me kriminel dhe policia nuk ndërhyn, këto besoj se janë krimet policisë. Por, do të jem realist me ty, nuk janë kryesoret këto. Në këto zgjedhje sikur më parë u dërgu zarfi, dhe zarfi është ikona, është simboli zi i vjedhjes zyrtare të këtyre zgjedhjeve. Nuk mund ndodhë kur. Se një qeveri s'ka asnjë vështërsi për të bletë çdo zgjedhje, duke përdor jo parat e pista, po parat e buxhetit të shtetit. 683.000 pensionistë morën bonusin zarf. S'ka ndodhë kur. Dhe s'mund të ndodhë, se ka kritere për zgjedhjet. Pra s'ka asonë këto janë shumë më keqë se 2001-shi. Nuk ndodhë kur të rritën rogat, janë rritë rogat mësuesve dhe mjekve tjere me radhë, mes të fushatës elektorale. Nuk ndodhin kur këto. Pra nëj, nuk duhet krahasojnë pa krahasueshmen. Plus, tjerat janë duke ardhë, durim keni, të ndigjoni. Tjerat janë duke ardhë, këto janë aspektet, por këto aspekte i bëjnë të zgjedhje të pa shembullta. Të pa shembullta. Zoti Berisha, Daniela Maloku, Report TV, duke qënë se pas krave tua i vion që qëndroi, po themi logoja bashkë fitojmë, në këto zgjedhje ju futët në koalicion me Ilir Metën, por ajo që të reguan në rezultatet tërse bashkë nuk fituat, por bashkë humbët, do të bënit sërish të njëtën zgjedhje Zoti Berisha për t'i registruar kandidatët tuaj në logon e Ilir Metës në rrasë se do të kthenit kohën pas, apo do gjenit një tjetër zgjedhje? Këto zgjedhje me Ilir Metën janë të dytat. Janë të dytat. Me Ilir Metën fituam zgjedhje të vitit 2011 dhe kryeqytet në vendit. Me këto zgjedhje, me këto kombinim. Mos harro këte, u fitua Tirana dhe u fitua zgjedhje. Por, ky koalicion, në qofse e shofim, në rafshin e interesit shoqëror, demokracisë, interesit kombëtar, është shumë interesant. Cili është aspekti interesant? Në këto zgjedhje, Edi Rama bëri gjithçka që të kishte opozit vetëm atë që emëronte vetë.
gjithë dhe gjitha vendimet erdhen në funksion të shkatrimit të opozitës së vërtet dhe keq shfrytëzimit, keq përdorimit të opozitës së emëruar. Por duhet dini një gjë, se ky akt përbën aktin më antikomtar dhe më antidemokratik në historinë e një vendi. Pse? Shkatrimi një kombi që të provon Shqipëria, shkatrimi një kombi, shkatrimi opozitës dëshmohet leve Arkimedit. Koalicioni bashkëfitojnë, shpëtoj opozitarizmin në Shqipëri. Ky koalicion bashkoi 500.000 idealistë, të cilët nuk shiten të drejtë në votimit, nuk u blen, nuk u tremen, nuk u friksuan, por qëndruan besnik idealeve të tyre dhe votuan opozitën. Ndaj dhe ti këtu duhet shohësh pjekën e shqiptarve për të ruajtur, për të patur opozitë këtë vend. Dhe mos bini se çfarë kam kuptuar unë. Nuk kam rastin dhe pyetjes tuaj konkrete. Po unë kam kuptuar se jam duke analizuar qëndrimin e mediave këto kohë me shumë paanësi dhe objektivitet, se ju e dini që unë kam vlerësimin më maksimal për mediat në vetvete. Por çfarë gjej unë tani? Gjej unë se mediat janë viktimë e radhës e regjimit në kuptimin vërbimit të syve të mendjes dhe shurdhimit të veshëve të mendjes. Se unë po tisha gazetar dhe media, unë nga bjezi gjerëndar do transmetoja dhe do flisja për zarfin. Po zarfi është simboli poshtrimit të shqiptarve. Zarfi. Atëherë, më thujti mua, në qofë se zarfi shkoj për blerën e një vote, 50.000 lek, imaginoti sa shkojnë për blerën e një studioje. Unë të kërë dhe në jarë sy tjetër, se, por nuk po hynë atë realizë tani. Ndaj dhe, unë ftoj shqiptarët të shohin e të vlerësojnë faktin që para kësaj përpjekje të shëmtuar për të azgjësuar opozitën në zgjedhje. Se, them një gjë, çdo njëra nga këto ishte motiv për të bojkotuar zgjedhjet. Çdo njëra. Edhe po të ka rrezik që po të bëjë një referendum në brenda partisë, nuk di si mund të votonin. Po. Por ne zgjedhjet nuk i bojkotuam. Dhe ne shpëtuam. Bam, dolem nga kjo betejë jo fitues, pse them kur, por dolem nga kjo betejë me opozitë e cila kërkoi të shkatërrohej. Sëse jemi të qartë tani me përgjigjet. Oh, dakord, kam edhe një pyetje tjetër. Duke qenë se zgjedhjet nuk i fituat, por mbasi tani që ka kaluar pak ditë keni patur mundësi që të shihni gjërat pak më ftohtë, mes jush dhe Ilir Metës, kush fitoi në këto zgjedhje? Sepse ka patur kritika të shumta që më shumë këshilltar ka marrë zoti Meta në rang vendi, duke parë edhe listën e Tiranës, po ashtu duke sigur zoti Meta është pak, po themi më i fituar nga ju, sepse ka patur mjaft këshilltarë që po futën në këshillat bashkiake. Përgjigja, pyetja jote e drejtë. Partia Demokratike u fut pa logo, pa kryetari. Në këto kushte, siç e vutre ju, për qëndrimi total i Sali Berishës ishin kandidatët. Instruksioni që a ju ka dhanë strukturave, ka qenë të mështesin kandidatët. Përparësi absolute. Kjo ka qenë
Dhe kjo me përpjekjet e mëdha të kandidatëve u arrit që 500 mijë idealist të votojnë për opozitën. Është një kundër përgjigje që u bë në kushtet e një rrëthimi me murin e parave, murin e terrorit, murin e tjerë e tjerë me radhë, dhe prisni se do ketë dhe gjëra në ditët në vijim. Procesi i mbrojtjes votës është proces në vazhdim, siç e kam deklaruar. Zoti Berisha, Angel Xhangoli, Klan News. Në fakt, ju keni provuar protestat, denoncimet kundër qeverisë Rama. Çfarë ju ka ngelur parbër që mund të japë shpresë se ju do të jeni alternativë në zgjedhjet e 2025-s të paktën? Në fakt, ajo që s'është bërë është pikërisht protesta e qëndrueshme. Atë mund të më kritikojnë shqiptarët pse s'e ke bërë, dhe ajo do bëhet. Protesta e qëndrueshme. Ata që duan të votojnë, këta 500.000 idealistë që duruan të gjitha format e presioneve, këta janë luftarë të vërtet të rikëthimit votës lirë. Këtjo, sigurisht edhe njëre them të më falë, Partia Demokratike do analizoj absolutisht me holësi dhe me përgjegjësi të plot të gjitha mangësit dhe problematikat e saj për të përsosur punën. Por Partia Demokratike do qëndroj krahas saj në misionin e vetë, në misionin e vetë për rikthim në votës lirë shqiptarve me bindjen më të thellë se me diramën votim të lirë nuk kanë Shqipëri. Tani janë me faza këto. Tani jemi me faza. Jemi nuk duhet të shkurën, por në zgjedhjet e 25 prillit unë kam deklaruar se vota vdiq pa hynë kuti. Nuk u mbrojt votën. Tani ne, po jemi në një proces, e kam deklaruar që para 2 muaj, 3 muaj me radhë, që mbrojtja e votës është një proces. Dhe ky proces, kemi objektivat e njërë, por na dalin dhe të pa njëra në proceses sipër. Do i mësoni ju të gjitha këto. Don analizë, don durim, don ekspertizë, se për shembull data nuk po flasim akoma për pjesën digjitale, që nuk është e vogël, janë 3 bashki. Edhe aty do ndalemi, por duan do ndurim. Zoti Berishani, sa ka desha televizioni shqiptar, a i drueni një bashkëpunimi të deputetve caktuar të opozitës me mazhorancën për ndryshime të kodit zgjedhor që disavantazhojnë opozitën siç është kodi me prim? Unë konsideroj në kundërshtim etik me interesat e opozitës çdo bashkim vote me Ediramen jashtë një konsensusi tërësor opozitar. E them këtë me bindjen më të thellë. Por, sikundër, theksoj, se në mënyrë absolute, ligji është demokratik, por në duart e Edi Ramës, ai është i kinezëri. Dhe të mashtrosh veten me letra të vdekura është shërbim që i bëhet Edi Ramës.
Po, un kam propozuar dhe propozoj dy ndryshime thelbësore. Njëra, detyrimi i votimit në Shqipëri. Dy, detyrimi i votimit për shqiptar dhe emigrantët kudo që tjenë. Kundrejt, gjobave ose sankcioneve të veçanta. Këto nuk janë praktika që i zbaton Shqipëria, detyrimin për votimin e ka njëra nga demokracit më briante të kohës që është Australia, e cila e ka vendosur eksponent të partive politikit ati vendin, më kanë thanë, e kemi vendosë pikrisht për këtë punë, sepse oligarkët blirin të drejtë në votës. E ka Greqia, e cila ka bërë hapa shumë të mëdha në, dhe konsensual në shumë aspekte për stabilitetin e demokracisë vetë, pasi kanë përjetuar atë diktaturën e kolonelëve me radhë. E ka Argentina, mund ta kenë dhe vendet tjera në Europë, dhe unë jam për këte. Jam që me këtë rast, me këtë nenë, të përfshihet, jo vetëm të përfshihet votimi e emigracionit shqiptar, por të përfshihet edhe ndaj tyre me sankcione për t'i detyruar që të votojnë. Kjo do ishte ndryshimi më thelbësor që mund t'i bëj kodit në interes të zgjedhjeve. Zoti Berisha, Rimal Riza nga Sri Televizion. Ju javën e shkuar, teksa denoncioni sa i takon faksës elektorale të vitit 2023, bët me dje se është ngritur një komision i cili po merret me këtë çështje. Po. Kush e drejton këtë komision? Sa kohë do të funksionojë ky komision i ngritur nga ana e PD-s dhe kur thoni protesta të qëndrueshme, do të jem pasi ju të respektoni statutin dhe të votbesoni nga antarësia? Faleminderit. Komisioni kryesohet nga nën kryetari i partisë Oerd Bylugbashi dhe përbëhet nga një grup drejtuesish të Partisë Demokratike dhe ekspertësh dhe njëherë duhet informoj se kërkon kohën e tij raporti, sepse nuk varet, domethënë janë disa procedura që duhet të bëhen, por që ka një volum të jashtëzakonshëm pune. Janë disa analiza që bazohen në volume shumë të mëdha pune. Ne do t'i bëjmë ato. Ne do t'jemi të vërtet para shqiptarve. Ne do t'jemi shumë të vërtet. Po bëhet ajo. Kryesia e Partisë Demokratike miratoi plotësisht qëndrimin që fillimisht do të bëhet mbrojtja e votës. Në rrugë zotëri, analiza do bëhet pa asnjë diskutim në çdo aspekt dhe në përputhje të plot me statutin, por do bëhet në kohën që i volitet më shumë partis dhe shoqëris. Për parësi në këtë periudhë ka mbrojtja e votës. Ju e pat sot dokumenti për Dan Hutrën. Që donin të jepin rrugës emrin e tij Rakip Suli. A mund të imagjinoni ju gjë të tillë? Përndaj, durim, ne do i bëjmë autopsin. Këti regjimi me dhunimin masiv që a i bëri votës. Ju falëroj ju për pranin edhe vazhdojmë. Çdo do ketë
të dhëna tjera shumë transishme, me dokumenta zyrtare, jo hipoteza, për dhunimin masiv, për farsën elektorale, ta quajmë farsa elektorale 14 maj, ose farsa elektorale 23. Më shkurt.